sa është tani për ty, po jo nga mami. Ua, nga një tjetër njeri, shumë i dashur ju. Se kjo që ka surprizë. Që le ta zbulojmë cila është ajo, mesazhi është për ty. Rodina, përshëndetje. Ju uroj për emisionin. Faleminderit për këtë ftesë në distancë. Unë aktualisht jam në kushtet e punës. Unë kam dy djem, të dy të martuar dhe me nga një fëmijë, të gjithë i dua shumë. Sot për ballë kam Angelino dhe do thosha dy fjalë. Angji me Kristin ka shumë vite që janë njohur dhe marrëdhënia i rezistoi. U kurorëzuan me martesë dhe me lindjen e djalit, Damianit. Dhe ka një familje të shëndetshme. Angelina është vajzë shumë e ëmbël, është vajzë punëtore, është vajzë sociale, e dashur me të gjithë ne, por edhe me njerëzit që e rrethojnë. Angjit do t'i uroja të ketë shëndet, fat dhe suksese në punën e saj. Të jetë e palodhur, ashtu siç është Delta shti. Do kisha edhe një këshill, por në formë shakaje. Angji më thot, gjen, djem t'i përgëdhel shumë. Unë do t'i them, do vazhdoj t'i përgëdhel. Të gjithë ju dua shumë. Ishte shumë e bukur. E Penena, faleminderit shumë. Faleminderit, po Vjera, faleminderit. Angelinës edhe gjyshja e Damianit. Shumë fjalë të bukura. Ju i nërisit nëna Gjena. Nëna Gjena. Po, gjithë e njohen si doktoresh Gjena. Po, e vërtet është. Pediatre. Është doktoresh pediatre. Po, përcen. Puthe nëna Gjena, puthe. E përshëndesim doktoresh Gjena dhe e falenderojmë. E, po, i përkëdhel pak çunat, të? Shiko, jo, e kuptoj, se dhe unë, do më thëmë, kur bëhesh nën, i kupton të gjitha pa tjetër. Dhe unë këtë them për Damianin, do jetë gjithmonë i vogli im, do më ketë gjithmonë mua pranë, dhe do e ndihmoj, do më thëmë, deri në fund pa tjetër, dhe unë gjithmonë do e shikoj si të voglin tim, edhe kur të ketë nesër pas nesër, se është i vogla, po nusen, do e shofë gjithmonë si të voglin tim, kështu që gjena të kuptojmë. Kupton, e kupton, edhe i përshëndesim.